بسم الله الرحمن الرحيم. Përmendet se unë e kam lexu kështu, mund të dikush mos të pajtohet me këta. NASA, dhe më thonë, e cila mirët me studimin e hapsirës, kur vendosi me qu një anije kozmike në gjithësi, edhe ndeshti me ata punëtorë që ishin apo astronautët mrena në anije kozmike për mi shkru gjanat, kishin problem ku me gjithë një stilolaps me ngjyrë i cili do të arrinte me shkru, për faktin se në gjithësi nuk ka, domethënë, gravitet, edhe nuk ngjitet në letër ngjyra, por shkon në altë anash. Edhe duke u marrë me këtë problem, vazhduan, domethënë, apo i harxhuan, unë e kam lexuar në një libër, 12 milion dollar, nuk e di sa është sakt. Plus edhe fletorën, duke me gjithë fletore të caktuar të kristalit, nëse zgabaj, dhe më thonë, shënën, që më arrit me shkru, dhe më thonë, ato ndjenjat, përvojat, etjere, që kanë shkru ata astronaut. Dhe më thonë, edhe argjimet parave edhe humbje e gjatë e kohës. Në anën tjetër, dikush i caktuar, njëtin probleme kishte kur i qaj astronautët e vetë në gjithësi, mirë po e gjithë i zgjidhen shumë ma letë, ajo ishte zgjidhja, në më dhanë, apo zgjidhja, mur lapsin e thjesht, që i themi neve lapsi thjesht, me cilën shkru në fëmijët në klasën e parën, në dytën e tretën, edhe shkru në të dëmonë këj lapsi, se nuk ngrihe në gjyra prej ti, por direkt shkru në të fletore, në fletën e thjesht të fletores, edhe shkru në të dëmonë, pa pas nevoj për laps kimik. Pra, shambulli parë. Shambulli dytë i zgjidhjeve të leta, përmendet se një fabrike sapunit në Japoni, fabrikë shumë e madhe, kishte problem se disa paketime ku futej sapuni, ndodhte që me kohë, do më thonë, me ik paketa edhe mos mu mush me sapun. Ato paketat sa kanë qënë mlaja, nuk e di. Edhe kështu, palohoj atje në ato paletat e mdhaja, edhe kishtë të dhonë paketime që janë fatë, dhe kjo ishte problem. Qka bonë këta, u detyrun me marë mjetet caktuara, dhe më thonë aparatura caktume, me laser, që me izbulu cila kuti është pasapun mrena. Edhe aje bonë të zhurmë, lëshonë të alarmë za, edhe aty vendosën skaj dy punëtor me i hek ato paketime, dhe mënë thata, për me i këthy prapë mi mushë edhe njëherë. Një fabrik tjetër, ma vogër se kjo e para, edhe ma e varfën, në vend këti dy punëtor mi vendosë ekstra, me bo makineri laserike, dhe mënë caktuar për qatë punë, e hargjimet më laja, që ka bënë? E bënë një zgjidhe shumë atje, shumë atletë, edhe ma pak të kushtueshme. E merë një flutër të madhe, edhe vendosë aty ku kalojnë paketimi i sapuneve, e vendosë në drejtim flutëra mosjelë edhe me i ra paketimi të sapunit. Edhe alëshun shpejtësin e flutërës, qaqë të fuqeshme sa paketat e sapunit që janë thatë me u gjujtë prej asojtë trakës. Kurse paketat cilat janë të mboshta, mos me mujtë me i lujtë flutura, dhe manë jo me alëshu fuqin te mase që me i rëzun këtë. Edhe, e lanë në anën tjetër një punëtor, gjdo paketin që ishte i thot, fluturante, bintë të poshtë, bintë të anën tjetër, e mërë të punëtori edhe këthën të prapë për me mbush së dyti pasi kishtë dështu për herë të parë. Ku është mesajë edhe fshetësia këti, apohërësia këti të regjimi? Shpesh, ne i shohim vetëm problemin, e zmadhojmë problemin, e zgjerojmë problemin, a zgjidhja është e thjeshtë. Ma mirë është me këshyrë në zgjidhje, se sa veç thjeshtë në problem. Por, edhe zgjidhje dhe janë dy lojshë, zgjidhje e fështirë dhe zgjidhje e lehtë. Mëndohë të gjash zgjidhje në sa ma të lehtë, sa ma pak le tjetë e kompliku me kur ki mundësi, pse me kompliku problemin, zgjidhjen e ti, kur ka mundësi me qanë sa ma thjeshtë. Andaj, du të me lypë alternativa, sa ma thjeshtë, sa ma të mira, sa ma të logjikshme, edhe më smarëgju, dhe më thonë, në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e kohës, etjer. Pos Allah që të nabaj për atyre që jemi të kujdeshëm në këto pika, walhamdulillahi rabbil alamin.